Boksi Lezhian që luan me ekipin e Tiranës, Jurgen Uldedej ka marrë medalje bronzi në kampionatin evropian të boksit të zhvilluar në Rusi. Ai ka mbritur ditën e sotme në aeroportin e Rinasit ku është rezervuar një pritje veçantë nga përfaqësues të Ministrisë së Sportit, të Federatës i dhe nga shumë sportistë dhe dashamirës. Trajneri Saad Bushati është shprehur se medalja ishte më së merituar duke vlerësuar 16 vjeçarin si një nga talentet më të mirë në këto 22 vite në boksin shqiptar. Të marrësh një medalje në kampionatin evropian për boks, për moshat, është një arritje e madhe. Është një arritje e madhe për Jurgenin, për mua si trajner, edhe për gjithë boksin shqiptar. Medalja bronz na takoi këtë herë, ishte më sa e meritume, megjithse mund të marrshim edhe medaljen e argjendit. Këtë performancë që ka dhënë Jurgeni është një ndër më të mirat e boksit shqiptar gjithë këto vite, 22 vite rilindje e boksit. Përgatitje e gjatë dhe speciale, po për boksierin Jurgen Uldedej, merita shkon edhe për të gjithë ata që e kanë mbështetur. Medalja është synimi i arritur, ndërsa kualifikimi për lojrat olimpike për të ri mbetet objektivi boksierit. Përgatitjet kanë qenë shumëta, kemi bërë shërbime speciale këto 2 muaj. Falenderoj shumë çumat e ekipit për kontributin e madh që kanë dhënë. Dhe profesor Saadin gjithashtu, dhe profesor Vasu Selenicën për përgatitjen fiziko-atletike. Këtë medalje kemi arritë gjithë bashkë. Me këtë synim jemi nisë për në kampionat. Synimi i rradhës është kualifikimi për lojrat rinore olimpike, që zhvillohet vitin tjetër në gusht në Pekin. Ky është një sukses i madh për të gjithë, është shprehur dhe drejtori i sporteve në Ministrinë e Sportit. Është një sukses i madh, do ta quaja, për vetë Jurgenin radhë parë dhe për vetë sportin, veçanërisht për Federatën Shqiptare të Boksit. Sukses që ne si ministri pa tjetër do të përkrahim, do të ndimojmë me gjitha mundësit edhe resurset që kemi për të krijuar këtë ideali mundësi që të zhvilloj më tej dhe të arri suksese edhe më të mëdhaja si këj kampionatit evropian. Ndërko, po kështu, edhe Mirgen Peraj, drejtori teknik i Federatës Shqiptare të Boksit, ka thuru lëvdata. Pasi ka arritur thuajse gjithçka në Shqipëri, Jurgen Uldedej mbetet një nga sportistët premtues të së ardhmes, duke valvitur flamurin kuqezinë në arenën ndërkombëtare.